الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد بضمشت فندرم الله سبحانه وتعالى صلاة وسلامة ونسنشرت يدرقوي محمد صلى الله عليه وسلم فاميلي ستي شوق وذتي ذا بسم طاربة të cilën ndjekun rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Mande selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Po takohem përsëri në emisionin e ri pyetje përgjigje në Facebook. Filloj me pyetjen e parë. Hoxhë nderuar, a mundeni të më tregoni se pse thonë se nuk mund të ha bukë me dorë të majtë, pasi të gjitha shërbimet e mia, si shkrimi, ushqimi e krejt i bëj me dorën e majtë. Pse disa thonë që është gjuna? Bismillahirrahmanirrahim. Falenderojmë Allahun subhanahu wa taala që na ka pru këtë fej, dhe kjo fej është çështje e cila na mëson jetën. Ka thënë Aliu radiallahu anhu, sikur feja ishte me logjik, mesteve do t'i kishëm dhënë mes për punë jo për mi. Do të thonë mes feja bazohet në fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë, pas sa i përket kësaj meselë konkretisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u kon duke hangur bukun me një të ri, dhe filloi fëmijë me hangër bukë her me dorë, her në atë pjesë bukës tërvesës, her në atë pjesë, dhe i rapi nga me sallallahu alaihi wasallam në dorë qëto, duke thënë ja gulam, se milla wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik, i tha o djali mi, bo bismillah kur të hangësh bukë, ha me dorën e djatë dhe ha para veti. Ky është hadithi me të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i edukon rinin tonë për të ngrënë bukë. Dhe sa herë që të hanë bukë duhet njëri me la durët, me pastru u durët dhe më hanë, me ullin të rëjes, me bo bismillah, me hangër me dorën e djathë dhe me hangër para veti, sepse me dorën e majtë pa bëhat pastrimit e bendet të tërshme dhe shejtani hanë me dorën e majtë. Dhe neve, në konkretisht në ka ndalu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të hanë me dorën e majtë dhe të ushqehe me dorën e djathë. Pra, do thot ushqimi me dorën e majtë është ndaluar, sepse me të ushqehe djalli mallkuar, Allahu ari. Deshta të pyes se e kam një qik të motrës, tash është e rritur dhe qysh si fëmi i mbaj ke gishtat në goj, e i ka fshoj ke thonjet e vetë. Mjeku i ka thonë se ka nervoz të mbrendshme, por asgjë s'ka ndryshu dhe mas kontrollimit të dhe këshillave të mjekut. Aja prap po vepron ashtu, po na brengos pse po e hanë thonjet e vetë. Sa i përket kësaj çështje, sa i përket çështjes së, duke thënë se kjo është e drejtë, sa i përket çështjes kësaj meselje, është çështje nervore padyshim, dhe ka të bëjë me çështjen nervozën e fëmijës, i cili ai apo ajo ka probleme dhe kjo problem duhet të trajtohet te mjeku. Për më shumë ne nuk dim, Allahu a'lam. Selamu alaikum, i ndëruar hoqë, pata një pyetje, ju lutëm, unë jam një 55 vjeqarë, gruaja i me i ka 51 vjeqë, po hoqë i ndëruar për burë asë që janin heqë asaj, vetëm onë dhe shu që jemi në shtëpi, por kur nuk më afruat, mu përqaf ose diçka ma shumë, dhe ashtë negative, kur vjen në ata, s'po ka ma zvonet me shku dhe me flejtë, dimom ju lutëm hoqë me gjithë, ose me gjithë do një tjetër, selamu alaikum. Aleikum selam, sa i përket kësaj gjendje që ju përshkruani, për fat të keq, shumë femra janë dusilur keq me burrat e tyre dhe sjellën atë gjendje sikurse me qenë burrat e tyre rrogtar apo rob. Dhe gruaja e cila thirret nga burri për të fjetur në shtrat dhe ja kthen negativ, Allahu xhallahu ala ka thonë, pejgamberi ka thonë sallallahu alaihi wasallam, do të jetë i mallkuar derisa të lind dielli. Dhe ajo femër e cila nuk është burri sa i knaqër me të, dhe me të Zotë Gjelluala do të akuzoj dhe do të dënoj shumërën. Ajo femër e cila, apo grua e cila burri sa i knaqët, dhe me kënaqësitë e saja dhe me harmoninë që ja bën në jetë dhe familje, Allahu do të shpëtoj nga dënimi i zjarrit të gjenet. Atëherë, se ju si do të zgjidhni këtë problem, është problemi juaj se keni bërë sabër deri më tash dhe jetoni vetëm. Mirë, po në qofë se, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse njëri i ka 3 sene të mira në këtë dunja, e ka gjennet të kësaj dunjaje, e në qofë se i ka të këqija, në këtë dunja e ka gjehenem. Nëse e ka grunë e mirë, shtëpinë e mirë, mjetin transportues, në palje dhe katra dhe këshin e mirë,
i ka xhennet në këtë dunja. Qëse i ka të këqija, këshin e keq, grun e keq, shtëpin e keq, dhe mjetin transportu e se ka të keq, dhe nik, e ka xhennem të kësaj dunjaje. Atëherë pra, një prej gjërave të rëndësishme është edhe gruja, pra dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që kur zgjidhni gruan, zgjidhni të jetë e fesë, ju lumshni dorën e zgjedhë, e jo sipas bukurisë, familjes ose pasurisë, gjëja të cilat e bëjnë të martohet gruaja. Allahu akbar. O gjendëruar, jam në Maltëzi, në Ulqim. Për momentin ka dhe ka gjarpin shumë, a ku zona me i mbyt. Gjarpit janë gjallëse apo gjallëse të cilat Allah xhelalu ala e ka krijuar dhe e madhrojnë Allahun subhanahu wa taala se çdo krijes tjetër. Nëse është i rrezikshëm çdo krijes që ka rrezik prej saj, lejohet për ta mbytur, por jo për të dalë për të eliminuar ata dhe për të shpallë armiqësi ndaj tyre. Por nëse ai të frikson, dobson, dëmton dhe të frikson fëmijët anëtarë të familjes, nuk ka të keqë me mbyt asgjë, por jo me atë. U është deshta të dirë rrë fjallës që tek ne në Kosovë shumica them se e përdorim këtë fjallë. Mos shesh me hundën tënde se është gjuna. Se kënë se Allah kur ka vendos të aformoj njëri unë, e hundën e ka pas vështirë se ku ta vendos shumë. E flasim këtë unë mendoj se çdo pjesë e trupit nuk ban të akumështosh dhe jo vetëm hundën. Astaghfirullah. Kjo nuk është që është krejt, sepse nuk i ka orë vështirë Allah të azovajgjel me kërju e këtë gjësirë e ramahunë e njëri unë. Mirë po, ka të bëjë është ndaluar dhe ka ndalu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të qeshet me ftyrën e njeriut, me veshje, me ftyrën, me syrin, me gjashme me të, për arsye se Allahu me vetë dorën e ti e ka krijuar dhe ai ka zgjedhë. Për ata edhe është një qështje rëndësi të madhe, që se cili person që knaqet me ftyrën dhe fizionomin që ka dhënë Zoti, është i lumtur me të, nuk e nivej të në keq, nuk nijet i tupshëm në të, ka me fituar gratë të madhe Allahu. E ai që ndihet keq dhe është e një vetën të sikur të nënçmuar, do të jetë prej atyre të cilët do të akuzohet për Allahut pse nuk e i kënaqur me atë që Zoti ty ta dha. Atëherë përgjigje do të jetë e vështirë ditën e gjykimit. Jam kanë martuar dhe jam do prej burrit, se ai vike ton natën në shtëpi, u merrte me zinë, me alkool, me bigjas, në për diskoteka, shkoi kena për muzika. Tani unë i thashë pse po del? Ma bajke mos po dëmë më dalë ti mu. Shumë heri këmë thomë nalë se jetu më apru punën mu nalë. Ma bajke unë me zërë së të nalë. Ta shumë po mërzit në. Po thomë a e pata pre Allahot që më ashti një mendjen mu nalë, a pre shqitanit e malkuar. Ne nuk e dim qendjen reale, por ne i flasëm pas asaj që ka në dëgjuëm. Mirë po si dhe që të jetë, në qoftë që është burri i keqë dhe në asit gjendje, nuk e një boke që ju këni ndalë. Por edhe gruaja, nëse është në rrugë gabuar, edhe burri elshon nuk ka gabuar. Por ata Allahu xhallahu ala e ka lejuar shkurëzimin edhe pse është i hidhur prej shkurëzimit shumë, sepse pas shkurëzimit ndodhin disa pasojë, apo pasojë është hidhrimi, pasojë të fëmijëve, shumë gjëra të tjera. Mirë, po si do të jetë, ne nuk mund të thojmë se është prej shejtanit, e ose është prej Allahut azza wa jall, por shkurëzimi është çështje e caktuar prej Allahut subhanahu wa taala. Selamu alaikum, hoq, desha të di kur burri t'i vdes ndo një grua, ajo e ka që t'a kalën në shtëpin e saj, si të them me majtë mërzi, nuk u dzën të del prej shtëpis 4 muaj dhe dit, a ku dzën me shku në familjen e saj në këta muaj, apo duhet me qëndru deri t'i kalën këta muaj? Aleikum, selam, pa dushim se burri kur vdes në gruja duhet të rej, qëndrej në shtëpin e saj, të mos bukurohet, të mos shminkatet, gjithashtu dhe të mos del nga shtëpia, vetëm për nevojat e saj personale, pa i bush dhe 4 muaj dhe ditë, kështu është ajeti kuranor. Mirë po, shkurjet e familje nuk është ndaluar për të, i lejuar më shku, sepse ajo është lejuar një gjë e tillë. Për ata edhe burë nuk ka drejt të ndaloj grun që të mos shkoj të familja, lere më pas vdekjes. Por qëllimi i mos shkuris është, mos dalet nga shtëpia, është me dalë për argëtime dhe për ngosti, për dasme, ngjashme me të. Nuk i lejohet më shku askun, përveç në familjen e vetë, të mjeku, në qështi me dalë me blej ushqimin e shtëpis, e familjeve të vetë, ngjashme me të, për ndryshe nuk i lejohet në shëriatin islam grujës, cilja është bej për shkak dekës e burit, dhe njësa t'i ka lej 4 muaj e dhetë. Baba im e ka një nën të gjirit, kurse ajo ka djem të saj. Une e kam të lejuar me i fol për dora ose me i dal pashami djemve të saj.
Vlëzrit e babës nga Gjiri janë migjallarët e tu. Atëherë do thot lejohet për migjallarët vlen kjo hukmi i të gjinit asikur se hukmi i gjakut. Selamu alejkum, arshë natë të flesh mas namazit të sabahot gjatë verës, kur nata është më shkurt dhe dita më gjatë, duke para pas edhe atësia sabahot ka një interval të shkurt të kohër, apo mund të zëvëndzojmë gjumin pas drekës? Nuk ka të keqe me fletë mas sabahit, në qofë se gjumi nuk pengon në punë ose në kryrën e detyrave të ditës, por pushimi është Allah Gjellewala ka kriju ditën për të punuar e natën për të pushuar, pasi që jo përshkruni kësi gjendje, pasi atësis nuk është mirë, është me kro të hrime për menej, mas atësis, me flejt hedhë më qu me falsabon, leju otë për omerat edhe masabajt në pushu, dhe risa Allah Gjellewala të bënë për të ndalë gjumi të ju e me bashkë të ditën të. Disa po thonë që falja para varrezave është haram, dërsa këtu tek na në Preshev, te na në Preshev, dhe më thonë është në një fshat aty, e falem plët para varrezave të ajo gjami, ndërsa kur t'i thush hoqës kam ledzu që zban me u fal aty, e ajë të thotë një dit kam me thonë edhe ban me u fal, tash a ban me u fal aty a jo? Para varrezave është ndaluar mu fal, në varrezave është ndaluar mu fal. Dhe thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluë në varrezat që të bëhat namaz. Në qofë se ka në mes varrezat dhe vendi ku falë është ndarje fizike, do një murat diqka, apo është rruga dhe mes rrugës dhe vorëve ka thera në gjëshme me të nuk ka të keqe, mirë po mu falë në prezencën e vorët është ndaluar. Selam aleikum hoq, a bën me i prej flokët se shumë të gjata e pun pengojnë, a bën me i prej të frizerka nëse jemi të pëlqimit me burrën po shkurtimin e flokëve? I lejohet gruas me i prej flokët, asa nuk i përgjan moshkullet. Selam aleikum hoq, desha të pyes, qka me ndon për disa burra që rrinë vetëm hidhrueshëm me bashkëshortet e tyre? Hoq, që 8 vite jam martu, po me shkon veç tu e pajtu burrën se shkon muje a i hidhruhet për pak, edhe s'fon një, qka mund të jetë kjo, me fajt e veta e drot, edhe onë duhet mu mundu dherit të pajtohëm. Shumë për mërzitëm hoq, pse kjo me vepru kështu, edhe kur tjetë mirë, thuti se s'ka pas kur burë, kur gurgja me mu dhe rotullon shumë. Mos ka ma gjia, po në një vetësoj i njerim. Nuk e di, mundet me qenë edhe ma gjia, por dhe pëmduke të ka pejsoj, di që hunë qëtë popli me njëherë, për gjithë të themë, kush herdrohë e dothet vetë. Mirë po lumja ti që ki sabrë dhe mundohesh të apajtosh burin, t'i e largosh atë të këshia. Por e këti burit drejtoha, mëso bëj i pa burë, mëso bëj se thmija, se vetën thmijt të hidrohen e njashme me të. Atëherë pra, mëso se të keq me grunë dhe familjen tane, t'i jesh burë me kuptimin e fjales. Oqë kur jemi në një ndej me gra dhe muhabeti po shkanë si mirë, po di, po kur po fillojnë gratë po flasën dhe po morën në përgoj, dikën që nuk është prezent, si të reagoj hoq, atë ju them që mos të flasin, apo t'i lem që të vazhdojnë, edhe një ato e din që marja në përgoj është haram, po ato s'kan të ndarër dhe me ju thonë hoq po të lanë pa test, jam basu pan Allah Zoti ju zuft. Amin, edhe unë e thamë Allah ju zuft, gratona, po dhe bura tonë, të cilit miren me thashe thonat, miren me bajtit fjales, me foljurit, me kibete, me nemi, me gjashme me to që ingjënohet mlajë, atëherë ne si do të veprojmë duhet të t'i ndalojmë se ojë duhet me urnu dhe t'min me ndalun nga keqja besimtari. Para ta ne e kemë obligim që të urnojmë në të mirë dhe t'ndalun nga keqja. Në qofë se ka hëmpi gami sa vëllarisem kur të shenë një të keqja ndalon në me dorë atëra. Qofë se s'munit me fjallë, qofë se s'munit atëherë me zemë mëse pranoni, këtë ka të regojnë dhe pëshinë e imonit juj. Atëherë në qofë se neve nuk në kuptojnë, fjallës në marin, me zemër gjithësësi, por edhe është mirë të larguhëm prej vendit ku folët gjibit. Hoq, unë kam dalë dhe jam po me një djallë para se me dalë me atë djallë. E kom lutë Zotin inshalla me ba dhe më kanë laftru shumë familjen e ti, e ati djallë. Ama kur jam dalë mu po me atë djallë, a i djallë më ka refuzu se si kom bëllqy. Edhe ta shumë jam po marak dhe unë kanë hukë krejt shpresat për martesë. Se edhe Zotin se pranoj lutin tem dhe jam po shumë marak. Nuk duhet të mërënisë me bo njëri u pesimist në jetë, mirë po martesa, fejesa dhe martesa është qështë e mes individve, dhe se cilë individ pëlqen apo nuk pëlqen.
kam e pëlqimin dhe pranimin e dy palëve, nuk shoh veç nga njëna anë. Jo keni pranu dhe keni pas dëshirë, po që anë kundër nuk ka qenë e pajtimit. Mirë po, dijeni se lutja Allah te Allah nuk shkon kur njëherë e papranuar, apo hoq në që se ne i plëcojmë kushtet e duas tonë. Por ndoshta ai vend ku ju keni kërkuar, ka qenë mirë hajrë për juve që mësë më kanë burë juve. Si kur se ndëgjut pak më herët burët e cilët kanë telashe gratë, atëherë më mirë mësë më ardhuen me një burë të tjilë sësa me pas telashe dhe probleme. Po si dhe që të jetë, ju lutë në dhe mësë shumë se homë një besën dhe shpresën të zotë juve. Është e vërtit që sa ma shumë që uron nona, ashtë ma keqë bjenë se e kam një halë edhe halës tem shumë i ka ndihmu qika vetë. Tani nona vetë e ka uru shumë. Edhe tani kur u martua jo, ka ra me një vend shumë të keq. Edhe halla jem ja bani sa ma shumë që këm uru, qasë ma keq shumë ka ra edhe mu. Shumë urën, nona jem. Nona jem. Tani edhe unë po tutna, që po ndodhë se si qikës halës tem. Edhe ata që nuk po ma urejke nona, ma mirë po bike shumë qika, një që nona vetë shumë i kanë malku edhe tash e kanë një jetë shumë të mirë. Qka me ndoni uqë? Kjo është mendimi ju i gabuar, sepse nëna që lutet për minimum e vetë të uron, pa dyshim se ato do të gjenë, ose do të gjenë këtë dunjo, ose me bonej zikur, ose në ahiret. Atëherë, në qofë se dikush sprovuat me martesin është edhe jeta me sprova, është me mirë për ahiret. Mirë po nuk duhet me ndojmë ashtu, sepse kjo është një mendimi i gabuar në besimin tonë. Pa dyshim se Allahu se cilit, ne ka caktua, ka dire dhe caktimit, në fakën dhe të jemi zushëm, apo jemi zushëm, kjo është caktim për i caktimit Allah së spohane më talim. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjdo një ripriju që i në të kryuar në balkun e nënëm të juja, 40 ditë ujë, mas 40 ditë a ju bëhat gjak, mas 40 ditë a gjak bëhat mish, mas 120 ditë Allah e jep me lasë, e urnon me lasë me lasë shpirtin, e jep me rizkun, me shëllon një shpirti jepet rizku, e gjeli kur ka me vdek, i jepet në faka dhe i taktohet se ka me qenë që kiju nëse idën. Mirë po, këtu janë gjera të cilat janë të caktuar dhe prejra të Allahu subhanu wa ta'ala, nuk mundet me ndërshu asgjën nga fenomenit të kësën dërën njërë. Selamu alaikum, jam një motër mëslimane, jam e mbuluar, a është haram me vnu syza kur të dalim në qytet me mbulis? Nuk është haram me vnu syza, për kundra se në qofë se aja femra e ko syza, sy që mund tërhjek onë në gjinin e kutur, më mirë me i vendosë syzat, por në qofë se në gjithë syzat dhe syzat bojnë për të ndikurët negativisht në gjinin e tjetër, atëherë nuk bëmi në vendosë syzat. Dhe atë lejohet, dhe sa nuk bëje dhe e të nësytja, apo nga smimi i gjinin e kutur. Në vjedhe një pytje në gjashme në lidhje me pytje në para prake për përgojimin, jam një motër muslimane, jam e martuar dhe jeton e Gjermanije. Qka me ndoni për ata njerës që ju marrin në përgoj, ku dhe që shkojnë, si për shambull, ku nota jam, qka s'for për mu, e burët taj me thëtë qka s'për mu, a unë as nuk i shkoj, as gërgjaboj, pra full e unë e ndëroj si ku notë, po ajo mu më merë në përgoj, po elhamdulillah prej Zotit burri me një Me një qëfar gruje dhe nuk më thot asgja. Shpesh her burri thot modrës vetë më s'folni, se e gurgja nuk ju banë. Pse bani kështu? Po ata pra po vazhdojnë të folë, po unë një ala Zotit, e Zotit din se qka me bo me ata njerës. Ndërru, modrë Allah, ndërruft, se thashe thonit ju ndjerat e cilat e shkatrojnë, shoqërin, e kanë bërë probleme, e kanë prish edhe vlazin lëkun, e kanë prish edhe familjet më të furta. Pra ata, thashe thonat, fjalt, e cilat bohen, nuk bëjnë kur qëfar tjetër vetëm se shejtoni knaqet me ata njerë dhe i shkatrën ata. Inë e ba'da dhëmë në ithëm, disa paraqykim nga hanë Allahin edhe gjënohe. Atëherë duke një paraqykua njerëzë duke folër dhe duke më folë me hamendje, ata vetëm ngarkojnë vetë vehten. Dhe ty t'i hikun gjënohet e vetë ngarkohen. Sa të folë dikush për ty keq, dije se t'i hikun të mirë. Kur gjë më spaq, dije se aj person cili po fletë për ty keq, ti je gjënohë ty e ngarkohet aj. Pra të dhe në selë fësali për para kër kanë full dikush për të keq, më shkuja kanë quë një hedije, një dhurat për sërën që ka full keq. Jo me shoh, apo mi bodi qka, po i ka quë hedije dhurat për nësujëse e ka lecu nga bagosh i veprave një dhe më kote të ti. Dhe për fund, na vje një dua, Zotë ju ndëroft, Allahu ju ndimoft në pun të mëdha e në pun të mira. E i ruajt Allahu krejt këta musliman gra dhe burra, djem dhe vajza. Aty që janë, e sa të mirë janë muslimanët kudë që janë. Ata kudë që shkojnë e ndryqojnë.
kudo që shkojnë e zbukurojnë dhe jeshojnë. Allahu a falë të kaluarën dhe o a zbukurof të ardhëmën, insha Allahu Ta'ala. Allahu ju bashkof në gjenet me pejgamber, e me shehit, e me bab, e me nan, e me të gjitha ta të cilët i duajnë dhe na dojnë, duke dhanë dëshmin islame, la ilaha illallah. O Allahu ynë në ato momente, kur nuk na kryen punë, pasuria, as familja, as autoriteti dhe mjekësia dhuron melekun me paqe për të na e marë shpirtin dhe për të na quar në xhenet që Allahu e ka përgatitur për ne. Allahu e boft që Kur'ani të mësohet në vendbanimet tona, në shkollat tona dhe të hyjmë bashkë me të në xhenet. Allahumma amin, Allahumma amin, ju pafsha të gjithëve në xhenet. Amin, faleminderit. Allahumma amin. Lusum Allah në zëvajat që të kemi përfituar për këti emisioni, e kulu ka u li hadhe, wa astaghfir Allah li u lakum. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.